Akiev më parë jeta e tij u rrezikua seriozisht pasi u rrah në mënyrë barbare nga shërbimi sekret serb, sepse ndërmori guximin të vendos lule në varrezat e familjes Jashari në Prekaz. Bëhet fjalë për liderin e opozitës serbe, kryetarin e Partisë Republikane, zotin Nikola Sandulovic. Ai u mbajt në arrest në Serbi në akuzën e nxitjes së urrëties kombëtare dhe u desh ndërhyrja e komuniteteve dhe autoriteteve ndërkombëtare për lirimin e tij. Her pas here ne kemi komunikuar me jetë shqiptare nëpërmjet kësaj studioje me vajzën e tij Klara Sandulovic, e cila na ka mbajtur të informuar për gjendjen e tij shëndetësore. Por sot ne do të kemi mundësinë të shkojmë në një lidhje të drejtpërdrejtë në Serbi me vetë atë, zotin Nikola Sandulovic. Zotin Sandulovic, për shëndetje. Faleminderit që jeni në jetë shqiptare dhe së pari më lejoni t'ju pyes për gjendjen tuaj shëndetësore. Si jeni? Zotin Sandulovic, nuk e di nëse më dëgjoni, më lejoni t'ja u përsëris edhe një herë pyetjen. E dim që gjendja juaj shëndetësore është e vështirë, e dim që jeni në kushte fizikisht gati të pamundura për shkak të dhunës që është ushtruar tek ju. Keni dëmtime të sistemit nervor dhe në djenin ton madje edhe mundësi për të lëvizur. Më lejoni t'ju pyes edhe një herë, si është gjendja juaj shëndetësore? Ne në prevodit që në rësë në njështë. Atëherë të nderuar teleshikues, siç e prezantuam edhe pak më herët gjatë këtyre ditëve, ne kemi mundur të prezantojmë në programin Jetë Shqiptare rastin e politikanit serb të liderit opozitar i cili Nikola Sandulovic, i cili pati një situatë pakëndshme dhe që është ndaluar nga policia, është keq trajtuar për 5 orë me radhë, ndërkohë kemi qenë në mënyrë të herpasershme në komunikim me të bijën Klara Sandulovic, e cila na ka treguar mbi gjendjen e babait të saj, më pas na ka treguar edhe kur ai u lirua dhe u kthye në shtëpi, ndërkohë që ndodhej në paraburgim në Nishë të Serbisë. Dhe një herazi kemi komunikuar kur një situatë e tillë i ndodhi edhe vetë Klara Sandulovic, teksa ajo ndodhej në Prekaz dhe është ndaluar nga policia, jo duke u dhunuar, por e pyetur se çfarë di ajo, çfarë komunikimi ka patur në Kosovë kështu me radhë. Ndërkohë që sot ne mundemi të komunikojmë për herë të parë në një intervistë ekskluzive dhe shpresoj që ta kemi mundësinë teknike të jemi edhe një herë në këtë lidhje të drejtpërdrejtë me zotin Nikola Sandulovic. Tentojmë ta përshëndesim edhe një herë dhe ta ftojmë në programin Jetë Shqiptare. Zoti Sandulovic, na dëgjoni? Da, sad vas čujem, samo bih zamolio da kada prevodite, da ne prevodite... Si jeni me shëndet, zoti Sandulovic, sepse ne arim t'ju shojmë, por duam të dim si jeni dhe sa e keni rekuperuar veten pas situatave të vështira. Kaka e vas shëndet? Pa nije dobro, ja sam i onako, još uvek sam povređen, se ovo ebro me oduzeta mi je... Me dhimbje të mdhaja. Më kam probleme me pjesën e djathtë timën, jam në terapi të vazhdueshme. E kuptoj. Kur thoni keni probleme me anën tuaj të djathtë, do thoni që keni probleme me lëvizshmërinë e disa gjymtyrëve të trupit? Da, imam problem së telom desnëm stranëm. Kam problem me gjithë thanën e djatë, nuk mund të lëviz as pak, po thuj se është e paralizuar. Ndërkohë, zotin Sandulovic, ne kemi arritur të komunikojmë me vajzën tuaj, me Klarën, tek sa në ka tërguar mbi gjithë kalvarin e vuajtjeve që ju keni kaluar, por për ta përmendur shkurtimisht dhe pa dashur t'ju kthejmë në këto kujtime të hidhura, të trishta, çfarë keni përjetuar gjatë orëve që keni qenë në Nishë, në paraburgim, edhe është folur që keni patur situata dhune për 5 orë me radha, është e vërtet kjo dhe çfarë keni përjetuar? Su vas uradili u Nišu i rekli su nam da je bilo negde više od 5 sati maltretiranja na dva
To maltretiranje i mogu da kažem slobodno mučenje nije se desilo u Nišu, to se desilo u Beogradu. E gjithë keq trajtimi që ka ndodhur, nuk ka ndodhur në Nish, po them që ka ndodhur në ambientet në Beograd. Kam qenë më shumë se 6 orë i rrahun rregullisht dhe i keq trajtuar, kështu që ka pas një dhunë të vazhdueshme ndaj meje. Ata më kanë marrë në pyetje. Ka pas pyetje të tipit për lidhje me Albin Kurtin, me presidentin e Kosovës Osmanin. I u tim razgovorima, u pretnjama dhe te këto kërcënime dhe bisedime që kemi pas problemin e pjesës të urrëties. Rreçni kompensovali majku shqiptarsku. Kam pas sharje të ndryshme nga ana atyre, kam pas sharje të nga më të rëndat në lidhje me shqiptarët. Nga kush mendoni se është orkestruar e gjitha kjo, zoti Sandulovic, dhe çfarë kërkojnë prej jush? Od koga mislite da je sve ovo orkestrirano i zašto traže ovo od vas? Ovo ne može da bude bez odobrenja Aleksandra Vučića. Kjo nuk mund të jetë pando një urdër të Aleksandra Vučića, ose pando një direktiv të ti. Srpska lica se kriju sa naglaskom dole sa Kosova i da budu prisutni ljudi koji su me slikali privatnim mobilnim telefonima. Sepse duhet tregohet gjithçka që është bërë, edhe gjitha filmimet që janë bërë ndaj meje me pjesën e telefonatave, edhe gjithë telefonave që kanë nxjerrë, edhe videove që kanë bërë për lidhje me mua. Zoti Sandulovic, ju jeni tashmë i njohur për mbështetjen që keni shfaqur publikisht ndaj Kosovës dhe ndaj çështjes së saj. Çfarë konkretisht deklaroni ju në lidhje me Kosovën, edhe pse mendoni se qeveria serbe është duke ju sulmuar pikërisht për shkak të bindjeve tuaja politike? Srpska vlada vas optužuje u vezi sa ovom što vi imate vaš stav u vezi sa nezavisnom Kosova? Pa u onom ispitivanju koje je bilo mučenju, mogu da kažem slobodno, uz udarce i bazenje u nesvest od bolova... Na marijem piti që kam bërë edhe në gjithë dhona që është ushtruan dhe me. Sporazum koji smo potpisali, ja i gospodin Fatom Kurti, o međusobnom priznanju Srbije, Kosova i zajedničkom ulasku... Pasoj e asaj që ne kemi nënshkruar me pjesën e Kosovës, për pjesën e njohjes pavarësisë Kosovës. Ono što je za mene bilo uznemirujuće je to da... Ajo për mua që ka qene shqetësuese? Tolika mržnja i tolika, mogu da kažem, otvoren pristup... Një loj kaq urrejtja e madhe në lidhje me këtë loj mardhënje? Me dovodi u jednu veliku brigu da se opetiranje nadamno neće završiti kao i da mira između albanskog i srpskog naroda neće dok je Aleksandar Vučić na vlasti. Nuk do ketë një kohë dhe një mardhënje dhe një paqe mes shqiptarëve dhe serve përsa kohë të jetë Aleksandar Vučić në kryet të kësaj. Ndërkohë, zoti Sandulovic, a keni qënë ose ja i ndjerë vetëm në të gjithë këtë situatë vështirë që keni kaluar apo keni patur mbështetje nëse po nga kush? Ja prvo hoću da se zahvalim albansku narodu i gjithë popullin shqiptar, edhe gjithë medijave nga Shqipëria dhe jo vetëm. Moje porodici kao i familjes time, uključujući i premijera i predsjednicu i svi ministri, isto tako hoću da se zahvalim Savetu Evropi. Po što dua ti falimderoj edhe Këshillin Evropës. Gospođi Alisha Kern, hoću da se zahvalim gospodinu Kamerunu. I hoću da se zahvalim svim onim poslanicima. Dua ti falimderoj të gjithë atyre deputetve në Itali të cilët kanë dhënë një mbështetje të madhe në lidhje me këtë. Po mundohem gjithë shka të bëjt që dali gjallë nga gjithë kjo terror nga ana e Vučiqë. Zoti Sandulovic, në këndvështrimin tuaj, si e shikoni situatën e kufirit midis Kosovës dhe Serbisë në këto momente? Veoma sam zabinut zato što... Jam realisht i mrakosur për atë që shof
ka jednom novom sukobu. Që mund të ketë një tjetër ova vlada incident u Serbia, sepse kjo qeveri në Serbi kanë sjell një urrëtie të madhe tek të rinjt në Serbi. I prosto su mladi ljudi zadujeni mržnju prema Albancima. Kështu që janë të mbuluar me urrëtien ndaj pjesës shqiptare dhe shqiptarëve në përgjithësi. Ose Kosovo poželelo da se otepi od Srbije i Jugoslavije. Që kur në Kosova ka vendosur të ndahet nga pjesa e Serbisë të jetojë si shteti pavarur. Kjo gjë nuk ka ndodhur as në kohën e Miloševićit. Putinove politike koja se sprovodi sada i na Balkanu i koja će... Kjo është një politik tani që në Balkan po ndodhe, si përfundim do kemi një ngjarje me një seri incidentesh në vazhdim. Ndërkohë, më bëri përshtypje zoti Sandulović kur tha pak më herët që uroj të dali gjallë nga e gjithë kjo, lexova frikë në këto rreshta. Sa i sigurt ndiheni? Pitanje, kad ste rekli da ne znam da li ću izaći živ iz svega ovoga, moje pitanje je, vidim da imate strah od toga. Koliko je ovo, kako nam možete reći ovo više od toga? Vidite, svaki normalan čovjek ima dozu straha. Donjeri normal, kad je doz frikas. Ne može da zna šta je strah. Ali u onom momentu... Mund të di tamam čfar është frika, përsa ko nuk prijeton këto që prijetova unë. I doživeo kliničku smrt od patinanja Vučićevi kriminala. Unë kam pas një vdekje klinike nga pjesa e kriminelve të Vučić. Prestanete da se bojite i smrti i mislite da je možda smrt izlazi iz... Sepse je një moment kur filoni dhe nuk keni ma frikas nga vdekja. I svega onog što vam prihledi jedna rulja. Sepse që mund t'ju sjeli një grup kriminal, si që është pjesa e nana e pjesës qeverisë Sërbisë. Kuj që imali naglasak Srba sa Kosova. Još ako vam kažem da sa velikom verovatnoćom mogu da tvrdim da je... Mund t'ju thoj be shumë siguri për shumë njerës të cilët në kanë... të cilët i kanë njërë, që kanë krijuar dhe kanë bërë... Orde vam je jarë da vodi Srbija i šta... Zadnje namere Srbije povodom svih pitanja, rešavanja, problema srpsko-albanskih odnosa i odnosa... Unë jam për të zgjidhur gjitha shqetësime që janë lidhje me Shqiptarët dhe me Serbët në të ardhmen, pavarësisht se ndaj meje janë drejtuar shumë të pjesës tradhëtare dhe se një që i kam tradhëtuar popullin Serb në lidhje me gjithë shka që ndodhë. Pomirenje koje mora da nastane da bi mogli zajedno da idemo u evropski integracije. Unë jam gjithmonë për një paqe nëse kemi ndërmend që të shkojmë drejt bashkimit Europian dhe për një jetesë të përbashkët. Dhe zoti Sandulović, një pyetje të fundit për ju, si mendoni të zgjidhni problemet adresuar shqiptarëve të Kosovës, sa kohë ju jeni në opozitë dhe jeni sulmuar nga qeveria e Vučić, dhe nëse një ditë ju do të kishit mundësinë të drejtoni qeverinë e Kosovës, çfarë do të bënit për Kosovën? Pa ja ne odustajem od svoje politike po cenu života i cenu bilo kakve pitanje. Dozvajem nga politika ime dhe qëndrimet e mija që kam lidhje me këtë, sepse gjithë familja ime është e kërsnuar në lidhje me këtë qëndrime që kemi familjarisht. Međusobno priznanje... Por gjëja që do doja të ishte njohja reciproke mes Serbisë dhe Kosovës. Duhet të jemi të përbashkët në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Kjo do ishte vetëm një mënyrë për një paqe në rajon dhe në... Zad je moguće da je jedan čovek zajedno sa svojim konfiguracijom kriminalaca i terorista... Kamen spotisanja shpjegoj pjesën e njëri ju cili ka mrapa një grup kaq të madh kriminali dhe çfarë do të lej për gjeneratët e reja, sepse duhet të shpjegojmë që pjesa e urrëties nuk duhet qëndroj të rinjt serbë dhe shqiptarë. Jedan čovek i grupa kriminalat i terorista mogu da upropaste ovakvu šansu za ovakav mir i za ovakvu
Kovaka bolita kësik natë, dhe buduqë të nashin dhe... Tani është një moment i artë për të arritur një pache që të shkojmë drejtë bashkëmorëve, sepse duhet bëjmë një... Në kraju në Kosovë. Një këthim braba dhe të shojmë për gjithë gabime që ka bërë Serbia në Kroaci, në Bosni, në Kosovë, dhe të shkojmë për para dhe duke i lënë të gjitha gabime që janë bërë më herët. Zoti Sandulovic, faleminderit që gjetët kohë për qenë me jetë shqiptare. Ju urojmë rikuperim sa më të shpejtë dhe të mos përsëriten situata të tilla më për ty, për ju dhe familjen tuaj patjetër. Faleminderit zoti Sandulovic, shërim të shpejtë.